praktika e zhvillimit të mbledhjeve të komisioneve online është një praktikë që unë mendoj që për raste të caktuara do të vijojë, sa kohë që bëhet fjalë për çështje të cilat nuk janë të një rëndësie të veçantë, por kur bëhet fjalë për instancë të gjimore me përfaqësues të ministrave, kur bëhet fjalë për çështje që kërkojnë një debat të zgjeruar, natyrshëm, ne këtë gjë e kishim thënë në konferencë sekretarëve që kjo do të vazhdojë. Prandaj për të konkluduar, do t'i bëja thirrje shpirtrave të razuar në Partinë Demokratike që kjo çështje është një çështje që është e qartë. I bëj thirrje deputetëve atyre që ende nuk kanë ushtruar këtë detyrim që kemi ndaj gjithkujt, ndaj familjeve tona, po ndaj gjithë shoqërisë për të kryer detyrimin që ka sot çdo qytetar i përgjeshëm këtij vendi për të kryer vaksinimin me dy doza, sepse mendoj që edhe Shqipëria në fazë të mëtejshme do shkojë tek doza e tretë, të bëj këtë detyrim dhe për javën tjetër konferenca e kryetarëve unë besoj që do të japi dritën jeshile kalimit në një mënyrë tradicionale të zhvillimit të mbledhjeve komisione, por mos harrojmë që javën tjetër do të kemi edhe seancën plenare për katse dhe që çdo deputet duhet ta di që pjesëmarrja duhet jetë padyshim me ushtrimin e këtij detyrimi të vaksinimit të detyrueshëm do ta quajmë për gjithë deputetët. Unë mendoj që për këtë çështje do duhet të shprehet edhe Partia Demokratike. Unë nuk kam pasur një kontakt me kolegët e Partisë Demokratike, por pjesëmarrja duhet jetë me certifikat vaksinimi apo në raste që sepse ka disa raste, në ka ndonjë rast paktën që jemi njohur publikisht që mjekët nuk rekomandojnë vaksinimin, por duhet të jesh i pajisur me një test PCR të brenda 48 orëve të fundit, që është diçka është një rregull, do ta quaj unë normale, edhe kur fluturon me avion apo kur viziton një vend Bashkimit Evropian, që njërin prej dy kushteve duhet ta pasosh. Kështu që do i lutesha opozitës që të mos harxojmë kohë kot për këtë çështje. Kjo është diçka që duhet ta respektojmë gjithë dhe të vijojmë punën normale. Kam dëgjuar që nga ana e Partisë Demokratike do të ketë një sër kërkesash për komisione timore. Jam informuar nga kryetarët e komisioneve ose nën kryetarët në rastin e tre komisioneve që ka kërkesa nga opozita lidhur me seancat dëgjimore me përfaqësues dhe antarë të Qeverisë ministrave. Por gjitha këto duhen planifikuar në kohë që kuvendi i Shqipërisë të vijojë punën normalisht. Dëshira jonë, ne kemi thënë prej ditës parë, është që kjo legislaturë e re të fillojë punë mbar dhe natyrshëm ajo historia e tjerur dje që ne pas kemi frikë nga debati apo se kryeministri Rama apo i fshihet për balljes me opozitën, këto historira do ju kërkoja që ti lenim mbrapa, por të vazhdojmë të ecim para me detyrat shumë të rëndësishme që ka parlamenti në do ta quaja unë në monitorimin e punës së qeverisë, në monitorimin e procesit të integrimit evropian, të mos harrojmë rolin e rëndësishëm që ka kuvendi.